Epidemia e re e lisë dhembëve po merr masa të pakontrollueshme në Greqi. Brenda 2 muajsh, rastet e konfirmuara kanë nisur nga zona e lumit Evros në kufit lindor të vendit dhe deri në Korinth. Autoritetet vendore me shqetësim të madh kanë urdhëruar që thertoret në të gjithë vendin të mbyllen për të paktën 10 deri në 15 ditë, veprim që do të ketë pasoja të pakëndshme për fermerët, por dhe për xhepin e konsumatorëve. Krahasuar me murtajen e deleve, lia është shumë mëngjitse. Ajo është një sëmundje që zgjat 6 muaj dhe transmetohet menjëherë tek baktitë e imta, kur virusi arrin në një tufë, 80% e kafshëve sëmuren dhe ngordhin. Rastet e lisë së dhembëve janë evidentuar në zonat e Greqisë perëndimore, në Maqedoninë qendrore dhe Trak, ndërsa sot një rast tjetër është konfirmuar dhe në Magnezi. Blegtorët theksojnë se nuk i është kushtuar rëndësi faktit që ajo përhapet shumë shpejt dhe propozojnë që të bëhet vaksinimi lisë rreth këtyre zonave në mënyrë që të ndalohet transmetimi i sëmundjes. Gjithashtu thonë se shkak për shpërndarjen e saj është transporti ilegal i baktive të imta nga zonat e prekura. Ministria e Zhvillimit Rural ka thirrur një mbledhje urgjente me gjithë autoritetet kompetente për të përballuar situatën. Sipas Inspektoriatit të Përgjithshëm të Bashkimit Kombëtar të Partneriteteve Bujqësore, blegtoria është në rrugë pa krye pasi është kriza e tretë radhazi që po përballet brenda një viti, ndërkohë që ka dhe raportime të rasteve të etheve katarale. Për Top Channel, Greqi, Aleksandër Marku.